friends, welcome back and happy Thursday. Today it's November 20. Kemi edhe another video dhe të shohim se si do t'ja bëjmë, qa do t'ja bëjmë pa humbur kohë, do të bëjmë edhe sot dekor, e do të dalim në qytet, do të shkojmë të shohim përsëri Christmas shopping edhe pa humbur kohë, po fillojmë. Okej, okay, do ta lidh disa video kështu të cilët i kom burë pakës, por do t'i bëj me këtë të parën. Kështu që sot është të vranët edhe kom marrë disa gjëra të reja dhe do t'ju tregoj. Për së pari, do të dalim edhe një herë në qytet, të shohim apo marrim edhe diçka, e pastaj do të bëjmë video këtu edhe dekor. Shiko se si po bijnë fletat. Sa bukur është bërë këtë. Fletat gjithandej. Edhe këtu tek Mother Teresa. Sa interesant, shiko. Se si është koha, sot ma vran pak. Mas dite hapët ndoshta. Dhe po bien fletat. Koma jemi fall. We, we. Ja ku jemi këtu edhe ja ku i kemi marrë një kifle për të ngrënë, edhe është kifle me vishnje. Edhe jemi këtu në parkën e gjithave që këtu është bërë shumë, shumë, shumë. Tash do të tregoj përsëri edhe një ditë që kemi tregu, po përsëri do të tregoj. Shumë interesant. Kifle me vishnja në parkun e gjetheve. Ko. Thuj se të gjitha janë rrëzu edhe kështu. Po e ham qëtë kifle edhe mas një tregoj. Shiko. Po hyjmë një herë brenda edhe pse është bari i gjelbër. Edhe shiko. Akoma edhe këtu po bin. Edhe shiko tash këtu. Si është. Ma. Dhe po hyjmë. Sa interesant. Një çantën. Ue, Happy Thanksgiving. Interesant. Gjithja. Një foto e kam bërë qështu, edhe shiko, shiko, shiko se sa interesant, sa unë bukur edhe sa. Okej, na shkojna shikoj kom vesh edhe këtu të bëj kafta, edhe këtu të zeza, taman. Fall time edhe që tash on zi, po ikim ka dole, mos të nxin shiu. Malet me rre. Shiko që e malet që atje, shiko. Wow. Shiko. Si janë bë. Ma. Shumë ua e mira. Ue, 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 ja ku jemi edhe këtu dhe u kthyem nga qyteti edhe tani do të bëjmë qa kemi me bë, shko, soba është shumë më terr, i kom dhez qëto drita dhe qëto drita akoma nuk i kam dhez, por do t'i ndezim që tashti, do t'ju tregoj që to i kam ble, s'po di a pi shihni dy snow, kështu të cilët i kam vendosur, një është e madhe, një është e më e vogël edhe kom ble edhe gjëra të tjera. Shiko se sa bukur po duken dritat dhe ja ku janë. Shiko, është një snow këtu të cilën e kom ble e madhe, big, e kom vendos, edhe qëto një të vogël, small, edhe të shohim sa bukur po rrin, janë me ngjyra nëse lëvritim kështu, të këto janë me ngjyra dhe po duka fantastike bukur kështu, nëse por nga perdja kështu nuk po duken qaq mirë, por kështu shiko se sa bukur po duken dhe ja ku janë. Dhe për kënej po duken qështu. Dhe shiko se si po duken jo qaq mirë prej xhami, prej perdës. Qëtu e kam vendosur një të re, një qëto me snowman edhe shiko se sa e ka qelë pakës me këtë tree dhe qështu po duket bukur. Okay, today I want to decorate it here. Edhe është, do të bëjmë change. Shiko se si është se kështët, do të largojmë këto, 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 këto krejt, do ta vendosim një të bardhë këtu, edhe një kështët, e pastaj do të vendosim snowman. This area here, it's a snowman vendi, apo North Pole edhe snowman. Kështu që kështu të është, po e bëjmë një herë clean, po i hekim këtu, e pastaj po e vendosim. Okej, ja ku e kemi tani e gjithë është clean, është e pastër, është e mirë, edhe pak po presim për mu tjerë, edhe pastaj fillojmë start decorate këtu. Ja ku janë edhe ato, që ato t'i vendosim këtu, tash do t'ju tregoj. Okej, ja ku është mbulesa e bardhë, white, këtë të më thënë si snow, të cilën do ta vendosim aty, dhe pastaj kemi këtë të dredhunën këtu, të cilën do ta vendosim atje, të cilën gjithmonë shkon me white, me të bardha, dhe kemi snowman. Janë këtu dy snowman, dy snowman, shikoj kanë të njëjta këtu gjanat, kolore të cilët janë dy snowman tjetër të cilët i kom vendosur edhe vjet, po të vendos edhe si vjet, dhe janë snowman pjata të cilët do mi vendosën qështut, edhe i kemi këtë tree këtu, white me këtu gjana këtu qështut, bukura, edhe i kemi two another white small tree, të cilët do t'i vendosim aty. Edhe i kemi do të thënë një dy big tree të cilët do t'i vendosim. Ne po fillojmë dekorin, do ta vendosim së pari first këtë mbulesën e bardhë këtu dhe të shohim për ta rregulluar. Kështu. Okej. Kjo është këtu. Super e bukur. Dhe kështu, kështu dhe ja ku është. Tani kemi këtë të dytën të cilën do ta vendosim qitu. Dhe ja ku është në qendër bredhi tani, të cilën Kurse tani kemi another decor, të cilët janë snowman për të vendosur edhe këtu tree. Unë mas pari po du qëtë snowman me vendos qëtu, edhe e këtë tjetërën me vendosën qëtu, tree, qëtu, dhe një another snowman qëtu, edhe një tree qëtu, edhe një another snowman qëtu. Kështu, qëtu du mi hap, mi vendosën qëta qështut, Qështët. Edhe këto të me hapën, me vendos. Një another qështët. Okej, këto rregullohen pastaj kur vijnë edhe big tree këtu, të cilët marrin formën, e qëto rrinë qëto në përfuni e këtyne dy bredhave. Po së pari po i lëm qëto, first po i lë qëto, e pastaj kur vijnë dy big tree këtu, edhe bëhet pastaj. Shiko se si janë kështu të njëherë, edhe qëto rrinë qështët, edhe pastaj vijnë another, edhe another two big tree këtu. Edhe vijnë pastaj dritat, të cilët hyjnë aty, dhe kështut. Shiko, tani kemi nxjerr këtu edhe nuk po di a me dekoru qëtu tek korridori. Shiko, jo këtu të gjitha orange që i kemi. Po i nxjerri, ma shumë po. Edhe po këqyrim të shohim se a kemi tjetër orange. Apo tjetër çka? Kemi edhe të gjelbërta. Më duket që e kemi edhe të gjelbërta. Sot. Edhe të tjera. Ku që i kemi këto, do t'i vendosim në preh. Këto do t'i vendosim në preh. Që do të këqyrim që po bëjmë. Shiko, kemi filluar edhe këto bredhat për mi vendos të, s'po di a me vendos edhe orange këtë tjetrën këtu. Pastaj me ja vendos dritat edhe me vazhdu për këndej me dekoru, kështu që të shohim. Do më thonë edhe kjo këtu, qëto e shtyva ma këndej, për shkak se ka ardhë bredhi aty nuk po duket, por që me këtu këtu, që kjo vjen tash qëtu, edhe kjo tjetra vjen këtu. Shiko, tani janë ardhë që të dy bredhat këtu, kjo këtu dhe kjo këtu. Tani po du me siguri mi bo me disa topa të këqyrim edhe njëherë me drita dhe pastaj me topa edhe të shohim si po del qështut. I kam do për këtë, do për atë voglën, po i vendosim dritat, lekt, po që të shohim se cilat po i vendosim, edhe qa po bëjmë pastaj. Kemi qëto ma pak se këto, qëto kemi drita tjera edhe s'po di si mi hapa. I want to change edhe qëto. Qëto po du m'ja largu për shkak se nuk po më pëlqejnë, m'ja vendos vetëm to si të lule të vogla, edhe qëto m'ja largu për shkak se nuk po më pëlqejnë qëto. Dhe po du m'ja largu, edhe po du m'ja vendos do lule të vogla. Okej, m'ja largu. Shiko, tani vetëm i kam vendos edhe dritat. Ua, edhe dritat kanë hy kështu, e kështu, edhe i vendosa dritat e njëjta, vetëm pakës këtu, për shkak se nuk bëjke qaq shumë, edhe këtu, kështu, dhe ja ku është, do të vendos qëtu edhe kështu. Tani do t'i vendosim edhe topat orange, edhe të këqyrim njëherë si po bëhet, e pastaj do të vendosim edhe snow. E gjithë kjo do të mbulohen me snow dal nga dal. Shiko, this year do të provojmë kështut. I kam vendosur orange dekoret këtu dhe shiko se sa bukur po rinë, që kjo mu shumë e bukur, shumë fantastike po rinë, por edhe kjo këtu të cilët i kam vendosur bredhat, topat kështu, shiko këtu orange, orange edhe kështu, edhe të shohim tani kemi pamuk këtu të cilën do t'i vendosim krejt, do t'i bojmë white si snow, edhe veç do t'ja ulojmë topat për me qëndru kështu. Shiko se sa fantastike po duken, sa bukur, sa fantastike. Mirë, para no kur bohen edhe white, se si duken. Kështu që bukur për jenë. Shiko, edhe ja kam nis edhe snow me pregatit këtu me bo, edhe jam duke punuar, tani dal nga dal, së pari po e bëj këtë madhen, e pastaj edhe ato atje të voglën, kështu. Këto po dalin bukur këtë, yes, kështu që po i lo për si vjet, ndoshta edhe vitet e tjera. Kështu më ja fillu kështu njerë këtë ren, pastaj këtë ren, pastaj këtë kështu të më shku deri nalt, e pastaj fillojmë edhe këtë tjetër, shko i kemi dy copa me pamuk këtu, edhe po bëjmë bukur, do më thënë, deri sa të bëhet dikun pak ma shumë të shohim si po rrim, por qëto për një për momenti po rrim bukur shumë. Mirë është ka rrim, e pastaj e këqyrim se si po bëhet. Okay, this tree, it's a finish. Shiko se sa bukur, sa mirë. Fantastike. Gjithandej është white edhe orange dhe shiko. Okej, kur shkojmë poshtë është kështu, po kënena nalt është kështu dhe it's so good. Wow. Janë topat. Janë këtu. Okay. It's so good. Edhe now we decorated another. Ja ku kam fillu edhe këtu tani për me dekoru qëtu pak nalt, qëtu edhe qëtu. Shko, kështu edhe po mbyllen ngadalë ngadalë dhe kështu. Qëtu edhe po vazhdojmë me punu akoma këtu. Do të përfundojmë këtë pjesë. Edhe këtë pjesë këtu. Si ato atje. Okej, ja dhe it's finished second tree. Shiko, sa bukur po duket, sa mirë. And this year it's the same. Just now have a ball, Christmas ball and orange. Shiko se sa bukur po rrinë. Edhe këtu. Kështu. Ai put it edhe këto këtu. Shiko. Tash ka këtu snowman, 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 snowman. Këtu, këtu, edhe këtu. Të ka bukur. Edhe këtu. Yeah! Dhe shiko se si po duket bukur. Okay, it's corridor, it's finish. Shiko se sa bukur po duket, sa mirë, sa fantastike. We, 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 we. Okay, shiko edhe që kjo qëtu, por që kjo është qështu. Okej. Edhe shiko se si e bëra. E bëra me këto white flower, është sa bukur, qëtu bërin. Qytë, qyshtë, edhe, shiko, se si është këtë, kështu edhe qëta e kom finish. Shiko, sa bukur edhe kjo. Këtu mi super. I today get it a new decor. Okay, this is small red tree. Shiko, shiko se sa bukur, sa kështu. And I get it big another tree këtu and this is finish këtu. Shiko se sa bukur, Santa Claus candy këtu. Yes! I get it new big and too small. Edhe shiko se sa bukur. And finish. Këtu, it's finish, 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 finish. Shiko, i kom qitë qëtu, new qështu, ose ma bukur me këtë kolorin këtu. Shiko, vetëm qëtu qështut, edhe qështut, qështut. I here, I don't know, më ka mbetur edhe një qështu, qështu. Oh, si me ja po, nuk po di. Qështut edhe qështut. Okej. I don't know, a me marrë edhe një qështut. Qëtu. Ooh, yes. Yeah. Dhe me marrë. Ooh. Okej, ose, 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 ose. Kështut. Qështut. Huh? Ooh, yes. Shiko. Ooh, it's so good. Oh, yes. Okej, shiko sa bukur. Mo. Okay, next time I got to pay this too. Qështu? Or maybe this. Ooh, edhe që kjo bukur. Yes. Mamma mia. Po të mu më pëlqej ma tepër kjo. Okej. Tomorrow we going shopping again. Dhe këqyre dhe qëtu për qëtu, qëtu një, qëtu. Okay. Oops. And finish. And today and get it and this new Santa Claus. Ooh, të këtë sa i bukur sa i mirë. Fantastik, po duket. I ka qëtu edhe shumë, shumë, shumë mirë për e. Shiko, Santa Claus, Santa Claus. Oh. Qështët? Jemi në teatër. Oh my God. Kështë të Shiko. Ja ku jam këtu, tani po shikoj video New Yorkun live, është Manhattan, Times Square, edhe koha e festave dhe se si kanë rregullu që i kanë bërë, kështu që dojsha me shku me flejt edhe pak se është ka fundi dhe po i përcjell kështu edhe dekorin e tyne. Dhe si po zhvillohet qytet. Live prej New Yorkut në Manhattan, Times Square tani për momentin, pastaj është ajo tjetra Fifth Avenue, edhe është ajo tjetra pastaj rruga të cilën e kanë rregullu, i kanë bërë, kështu që vetëm e përfundojnë videon. Jemi lodhë sot, kemi bo krejt ato, se. Edhe kështu të e përfundojmë. Okej, kjo pra është edhe tëra sa kemi përgatitur, edhe sot. Gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like dhe bëni subscribe për të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.